Amortizimi i mjeteve zjarfikse nuk do të jetë më një problem për repartin zjarfikës në Malsinë e Madhe. Drejtori i këtij reparti, Besnik Hasa, u shpreh se automjetet janë gati dhe në kushte të përshtatshme për terrenin e vështirë malor. Gjatë muajit maj do të bëhet edhe blerja e një automjeti të ri nga Skocia. Të dy mjetet tjera do të jenë gatishmëri pasi i kemi çuar menimin e bashkisë, kemi marrë gjitha materialet e nevojshme dhe po i vëmë gatishmëri të plot. Janë dy automjete që bëhen mjaft mirë për sezonin e arshëm. Veror që po afrojmë. Stafi është shumë i mirë, edhe dy automjete bëhen gjendje shumë mirë, plus kësaj që kemi këtu në gatishmëri. Gjithashtu presim një automjet tjetër me nimin e kryetarit të bashkisë që do vi nga Skocia muajin tjetër. Dhe pasanej kompletona se repart rrezik në më të mirë në Shqipëri. Shefi i repartit zjarfikës tregoi edhe masat e marra për kontrollin e subjekteve që merren me tregtimin e gazit. Ne kemi bërë një plan pune bashkë me drejtorinë e tatim taksave të bashkisë Malsinë e Madhe me policinë bashkiake dhe do të kontrollojmë gjitha pikat e garburanteve, pikat me rrezik të shtuar, ato që tregtojnë gaz natyror të lëngshëm dhe do të bëjmë kontrollin e tyre për pajisjen me fikse zjarre dhe masat parandaluese për fikjen e zjarrit. Ky grup punët fillon qysh sot, do të fillojë dhe do të marrin më dhe masat ndaj gjithë atyre që nuk plotësojnë standardet që përcakton ligji për mbrojtjen nga zjarri dhe shpëtimi. Reparti zjarfikës në Malsinë e Madhe pritet të nënshtrohet një restaurimi të përgjithshëm për shkak të gjendjes së amortizuar në të cilën ndodhet prej vitesh.